Mirë, kjo ishte kronika e fundit, por ne do të vazhdojmë me lajme në pak minuta. Klan Macedonia.mk është referenca dhe shohim se si është zgjuar sot bota për këtë 25 janar. Titulli i parë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania pritet të bëjnë publike marrëveshjen e tankeve. SBA dhe Gjermania janë të gatshme të japin një shtys të konsiderueshme për pjekjeve luftarake të Kievit me dorëzimin e tankeve të rënda luftarake në Ukrainë, thonë burimet, një lëvizje që Moska e dënoi si një provokim të hapur. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky u bëri presion aleatëve perëndimor që të sigurojnë tanket më moderne për luftën, duke thënë në fjalimin e tij se diskutimet duhet të përfundojnë me vendime. Lajmi radhës, Finlanda dëshiron të antarësohet në NATO me Suedin, por mund të aplikoj edhe vetëm. Pra Finlanda mund të konsideroj antarësimin në NATO pas Suedin, nëse Turqia vazhdon të blokoj ofertën e tyret përbashkët për të hyrë në aleancën ushtarake. Gjatë një interviste televizive, Ministri Jashtëm Pekka Haavisto tha se të dyja vendet nordike që bashkohen me NATO-n ishte absolutisht opcion numër një, por shtoi se ne duhet të jemi gati për të vlerësuar situatën. E të hënën presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi se Suedia nuk kishte më mbështetjen e Turqisë për aplikimin në NATO, pasi një ekstremist danes dogji një kopje të Kuranit në Suedi gjatë fundjavës. Korea e Veriut mbyll kryeqytetin për shkak të një sëmundje të frymarrjes. Autoritetet në kryeqytetin e Koreas së Veriut Pyongyang kanë urdhëruar një blokim 5 ditor për shkak të rasteve në rritje të sëmundjes pas specifikuar të frymarrjes ka raportuar të Mërkurën në K-News duke cituar një njoftim të qeverisë. Njoftimi nuk përmend COVID-19, por thoshte se banorëve në qytet u kërkohet të qëndronin në shtëpi deri në fund të së dielës dhe të kontrollonin temperaturën shumë herë gjatë ditës. Dhe një lajm tjetër i fundit, që pas do të zgjas me një artikull të dytë, se tani më habiti që është e njëta temë, nëse NASA do të testojë raketa bërthamore që mund të dërgojnë astronautët në Mars në një kohë rekord. Pra NASA njoftoi planet për testimin e raketave me energji bërthamore që do të dërgojnë astronautët në Mars. NASA ka bashkëpunuar me Agjencinë e Projekteve të Kërkimit të Avancuar të Mbrojtjes të Qeverisë Amerikane, DARPA. Raketa pritet të jetë gati në vitin 2027, e projekti synon të zhvilloj një sistem pioner për udhëtimet në hapsirë. Përdorimi një rakete termike bërthamore mundëson kohë më të shpejt tranziti, duke reduktuar rrezikun për astronautët, ka thënë NASA në një njoftim për shtyp. A të shohim çfarë thotë? Pra, zbulon planet për të ndërtuar një raketë NASA me energji bërthamore që mund të shkurtoj kohën e udhëtimit në Mars. Ja, këtu të regohet konkretisht, për sa kohë rekord, pra deri tani ka qenë 7 muaj, dhe tani me këtë raket të re, do të shkohet për 25 ditë, një kohë rekord. Raketa mund të përdoret për të transportuar si njerëz, ashtu dhe mallra në për sistemin diellor, duke reduktuar ndjeshëm rreziqet kryesore që lidhen me udhëtimin ndërplanetar, siç është ekspozimi ndaj rrezatimit. Koncepti u parashtrua nga profesori Ryan Goss nga Universiteti i Floridës, i cili pretendoi se dizajni bimodal do të revolucionarizonte eksplorimin e thellë të hapësirës. Këto kontrata projektime janë një hap i rëndësishëm drejt pajisjeve të prekshme të reaktorit, që një dit mund të nxis misione të reja dhe zbulime emocionuese, ka thënë Jim Reuter, administrator i asociuar për drejtorin e misionit të teknologjisë hapsinore të NASA-s. E në vite 2000, NASA u përpoq të zhvillonte një lloj të ri rakete duke përdorur shtytje bërthamore elektrike, e cila përdor një reaktor bërthamor për të gjeneruar energji elektrike dhe për të prodhuar një fush elektromagnetike që ionizon gazin duke përdorur më pas si shtytje. Duke kombinuar të dyja teknologjit, NTP dhe NEP, përmes një metode shtytjeje bimodale, dizajni profesor Goss tek teoretikisht do të dyfishonte shpejtësinë që secila teknologji do të ishte në gjendje të prodhonte vetë. Ja pra, së shpejti në 2027 do të mund të shkojmë në Mars për 45 ditë. Se dia do të jetë e mundshme vetëm për astronautët, po ndoshta dhe për dikën që donë të uhtoj. Nëse. Edhe një artikull interesant,
sepse çdo herë jemi pyetur besoj për këtë çështje pse na shfaqen të përzihera gjatë vozitjes. E dini, disa njerëz e kanë probleme të theksuar, disa jo dhe aq, disa ve ju kalon, disa e kanë keq në fluturime, në avion e kështu me radhë, po të shohim pse ndodh, pra e përzihera kur vozisim. Kur jemi pasagjer. Disa njerëz kur udhtojnë, madje edhe gjatë një udhtimi të shkurtër, përjetojnë simptomat e të përzierave dhe maramendit të shoqëruara nga shtypja për të vjell. Ekspertët u përpoqën thotë të gjejnë shkaktarin për të përzierat gjatë vozitjes. Kinetoza, sëmundje e lëvizjes. Të përzierat gjatë vozitjes quhen dhe kinetoz, përkatësisht sëmundje e lëvizjes dhe definohet si përshtatje e keqe e organizmit në lëvizje. Kjo ndodh kur tre pjesë të trupit ton ndjejnë lëvizje, syt, veshi i brendshëm dhe nervat ndijor që dëgjojnë sinjale në tru. Ndërsa syt tan na lejojnë të shohim se jemi duke lëvizur, nervat në muskuj dhe ekstremitetet tona gjithashtu na lejojnë të ndjejmë lëvizjen. Gjatë kësaj kohe, veshi i brendshëm na lejon të perceptojmë lëvizjen. Sëmundja e lëvizjes ndodh vetëm kur vetëm një nga këto shqisa, zakonisht veshi i brendshëm, ndjen lëvizjet dhe të tjerat jo. Pra kjo është, do me thënë, natyra njeriu, ti ndjen që lëviz, por në fakt je i ulur, dhe në kombinim me gjitha shqisat që i përmonda, na vjen deri te përziera, asgjë serioze, vetëm pak e bëjmë konfus trupin ton për... realitetin, bukur, prandaj na përzihet kur vozitemi me vetur. Mirë, e tani do të marrim vesh se cilat janë më të reja nga showbizi, nga skena e verë, shohim cilat janë zhvillimet më të reja aty, do t'i ndjekim në vazhdim dhe pastaj do të themi sigurisht edhe materialet që ju premtohen në mëngjes.